nga personazhi ynë Kiu Fiu. Ore, keni dëgjuar ju se është ndaluar korrupsioni? Është krejtësisht ndryshe. Ishte vllai im sëmur dhe ja çuam në spital. Babi po rrinte me duar në xhep. Doktori ishte i fiksuar vetëm te xhepi i babit. Nuk e kuptoj pse. Por babi ndori duar dhe po rrinte duar kryq. Doktori ngriti syt dhe tha: "Duhet të shkoni tek doktori tjetër, nuk është për mua, më vjen keq." E njëjta gjë ndodhi dhe me doktorin tjetër. Babi dori 5 mishen dhe ja dha doktorit. Doktori nga momenti ndryshoi mendje. Politikanët thonë se duhet luftuar korrupsioni. Por si? Kjo është pyetja nga ne njerëzit. Ju publik i nderuar, keni ndonjë përgjigje për këtë? Sigurisht që jo. Bashkë mirë takofshim putatën e ardhshme, mirupafshim. Dhe pas këtij humori nga Kiu Fiu, le të ndjekim një humor tjetër nga Seri dhe Xhevria. Zize bëtre, ja birë pesër prepur, kap shumë shtëpia, kap shumë bakire, bëze, qas ka bëtre? Një gjebe bugën, shërbëtore, ka vja 2 palara dhe ja qirë, ka vja 3 dit, s'ka kusht bilaj, unë vetë si prekore jo, se pësuar u të bëjpur, kush ta që pësuar? Aji, rojtari, sa qëhet aji, rojtari shpis, ka vedosur që të pësire një shërbëtore, do zote vitania, jo, për zote se se laj dot. Ziza, kush po të rëket? Hyrë, botre. O të keqe, teta, boj, ke u përshpin, hajde, brinda, do ta ish buk të lek s'ka teta. Shue të vdis, të thresbën, shku ke shpir, botre? Po që më dhua, jene të erezjas, jene të erezinje, erti, se ti s'mbush, unë 2 metra femër këtu në këme, kjo më thot ke qenë teta. Seri jeti me? S'keni par, jo, ja, kjo. Vëtë hek të bërte me pëse s'dua ti që jam seri? Ka me gjërsizat. Ure ka syzat, Joqja. Kush ti hoqi? Vetë mi Joqja, si Joqja, i Joqja i las komedin dhe kaq. Shikoj ti me? Shikoj sa. Po i ga gjyre krasë e kene së gjërbe, botra. Po birbe që kërkotje, po shërbëtorja ibe. Ta shi, më tha i quni poshtë se porta jote, më tha që se po kaloja një dit aty poshtë dhe më tha, Sheri, tha, më tha Xhevria do vish se i pas ke thëndi që Elbosiro që mere Sheri në njërë sa e bon punë të zgjidh, i theti. Me botre. Po sa e ka pagun ai? Sa ta fosu vetë, tha me atë, tha, se do ta gjeni muhabetin. O zëti i vej sa i lup të rjetë, kjo dhe be që i bëtërja ime, unë dhe ja puzra kësaj, o sa i birë zëtë falebiderit, seri, hajde be që kështë puta të shpeti, të di, Po mi, shio, po të lep zafre, zeza, herdi dhe koha jërë bë në fut, qikoj si be punët e po si be në birë për zë, pri të shkoj, që be ti be, shkoj, i këdi, Ziza, i mora për me birë, edhe erdhe me vëdë shpirë. S'ka për të marrë me u që pëtonë. Pirë për shërika se dhe ka putë mija. Tani kemi kënaqësinë të ndjekim një kërcim baleti.
Falenderojmë trupën e spektaklit tonë për këtë performancë të shkëlqyer. Saviola Konja, psikologe, koordinatore e Federatës së Familjes në Barë Botërore, për paqe dhe bashkim, e presim me një duartërkitje të fortë të ftuarën tonë speciale. Zonja Saviola, përpara se të përballeni me pyetjet e panelit, më lind pyetja. Dua të di nga ju, kush është zonja Saviola Konja? Ju përshëndes, faleminderit për ftesën, unë ashtu si ju e thatë, quhem Saviola Konja, jam me origjinë nga Korça dhe tani po jetoj këtu në Fier, jam e martuar, kam mbaruar studimet për psikologji në nivelin 4 vjeçar në atë kohë, por gjithashtu edhe masterin po në këtë degë. Kam një kohë të gjallë që në vitet 2003 edhe deri më tani që unë merrem me çështjet e familjes, jam e angazhuar pra në Federatës së Familjes për Paqe Botërore e Bashkim dhe jam e kënaqur që jam pranin tuaj sot. Çfarë karakteristikash ka një familje e shëndetshme? Një familje e shëndetshme krijohet nga njerëz të shëndetshëm. Me këtë dua të them që nëse individët që e përbëjnë familjen janë individ të cilët janë tolerant me njëri tjetrin dhe e duan shumë njëri tjetrin, atëherë këto do të ishin cilësitë kryesore të një familje të shëndetshme. Një familje e shëndetshme është një familje ku brezi paraardhës, prindrit kujdesen dhe investojnë me angazhim, me përkushtim për fëmijët e tyre, dhe nga ana tjetër fëmijët janë mirënjohës edhe respektojnë brezat paraardhës. Njeri duke përfaqësuar të shkuarën, ndoshta edhe gjyshrit që përfaqësojnë një të shkuar akoma më të largët, edhe ndërtimin e të tashmes dhe fëmijët që përfaqësojnë të ardhmen. Një familje e shëndetshme ka dashuri, një familje e shëndetshme ka respekt reciprok. E një familje e shëndetshme ka një vizion që i shërben gjithë secilit për të ndihmuar njëri tjetrin, por edhe për të krijuar një të ardhme më të mirë në nivel familjar, por jo vetëm. Një familje e shëndetshme është kontribut kryesor për një shoqëri të shëndetshme gjithashtu. Kjo është një familje e shëndetshme. A janë të gjithë të barabartë në familje? Në fakt, si pyetje është e mirë, sepse sot ne po dëgjojmë shumë që flitet për barazi gjinore, për të drejta të barabarta, por në familje, ashtu si në çdo strukturë tjetër të shoqërisë, individët të ndryshëm kanë përgjegjësi të ndryshme. Do të thotë që pavarësisht se e drejta për të shprehur është një lloj si te prindrit ashtu dhe te fëmijët, përsëri prindrit janë në pozitën që sakrifikojnë më shumë dhe bëjnë të pamundurën për fëmijët e tyre. Ndërkohë që fëmijët janë në pozitën që t'i hapin sa më shumë gëzim prindërve të tyre nëpërmjet dedikimit të tyre në ato objektiva që i kanë vendosur vetes, që të jenë vetë të lumtur dhe kështu të gëzojnë prindrit. Por ndërkohë, flitet për marrëdhënien burr-grua. A është i barabartë babi me mamin, kush është më i rëndësishëm, babi apo mami, kush ka më shumë forcë? Në fakt, barazia e tyre nuk sigurohet nga cilësitë të njëjta. Babai konsiderohet si shtylla e shtëpisë që ka më shumë përgjegjësinë ekonomike, e nëna konsiderohet si ajo që jep dëmsurinë dhe dashurinë për kushtimin familjes në përgjithësi. Do thotë që në këtë kuptim ata nuk janë të barabartë, secili ka një rol të caktuar, por barazinë e sjell dashuria. Në momentin që ata vërtet e duan njëri tjetrin, natyrshëm e pyesin njëri tjetrin, natyrshëm kërkojnë mendimin e njëri tjetrit për atë që është më mirë për t'u vendosur, në të mirën e përbashkët. Do me thënë e barabartë është ky vullnet i mirë dhe kjo dëshirë e mirë për të dhënë më të mirën në pozicionet që gjithë secili ka. Nuk është ajo që quhet forcë fizike, nuk është ajo që quhet pushtet që krijon, si ta thuash, pozitën më të lartë të njërit apo tjetrit, jo. Njëri është që jep jetë tek bashkëshortja e vet dhe vjen pasar si fëmia, dhe tjetra është nëna që e rrit këtë jetë dhe pastaj kujdeset gjatë gjithë kohës për të zhvilluar, domethënë për fëmijët. Pra janë të dy të barabartë në atë që kontribojnë në më të mirën e tyre për familjen, por ama kanë role të ndryshme. Gjithë secili ka rolin e vet.
Cilat janë problemet me të cilat përballet sot familja? Pse duket sikur familjet po shkatërrohen? Familjet sot po kanë një krizë, po e quaj, edhe të identitetit. Sepse në një mas të madhe, po ngrihet një pikpyetje, çfarë është një familje? Në kuptimin që ka tradhti brenda, ka imoralitet brenda, edhe ka shumë koncepte deviante që konsiderohen si normale për familjen. Edhe jo vetëm kjo, por ka sot fëmijë që po rriten me prindër të divorcuar, apo ka fëmijë që rriten me një prind. Domethënë, familja në tërësi po përballet me shumë problematika të ndryshme. Patjetër që janë dhe vështirësitë ekonomike, që janë pjesë e situatave të caktuara familjare. Të gjitha këto janë ato që deri diku për disa po rrisin mosbesimin, a të martohem apo jo. Nëse familja që ka kjo me gjithë këto probleme, atëherë çfarë dash ka të martohem? Rri pa martuar. Edhe e kam kollaj ashtu, vazhdoj punët e mia. Domethënë, aq shumë situatat po ndërlikohen, se po shohim dhunë familje, ju besoj keni dëgjuar, edhe pse nuk është mirë ndoshta që të përballeni me informacione të tilla në media, që familja po pëson një dhunë të caktuar edhe kundrejt njëri tjetrit, bashkëshorti kundrejt bashkëshortes, por edhe prindrit ndonjëherë kundrejt fëmijës apo fëmia kundrejt prindërve. Të gjitha këto janë problemet me të cilat përballet familja sot, edhe që lën precedent, lën arsye për të thënë që hey, familja po shkatërrohet, çfarë duhet të bëjmë që ta ndryshojmë këtë situatë. Këto janë disa nga problematikat që po e dëmtojnë familjen sot. Çfarë rëndësie ka familja në zhvillimin e shoqërisë? Nëse e ke parasysh çfarë rëndësie ka një qëlizë për ndërtimin e trupit, atëherë e ke parasysh çfarë rëndësie ka familja për ndërtimin e shoqërisë. Është qëliza bazë. Është struktura më e afërt me individin, që ndihmon individin që të jetë i plotësuar në dashuri, të jetë i plotësuar dhe i realizuar në qëllime. Është foleja ku ti kthehesh në momentin që kërkon nuk gjen një vend ku të rrish. Kjo është familja, është njësia bazë, që pastaj ndërton shoqërinë. Dhe pastaj shoqëria është ajo struktura që ndërton kombin. Edhe kombi është ajo struktura që ndërton botën. Të gjitha rolet që ekzistojnë në familje janë në fakt si një trajnim për atë se çka individi do të jetë në shoqëri. Ndonjëherë siç trajton vëllezërit e motrat, të qëllon të trajtosh edhe shokët e shoqet në klasë. Ndonjëherë ashtu si të duhet i bindesh ndonjëherë prindërve, të qëllon që duhet i bindesh e prorëve të tu në shkollë apo në punë apo kudo që të jesh. Pra, praktikisht të gjitha normat apo sjelljet sociale më kryesore mësohen nga marrëdhëniet familjare. Dhe sa më shumë një individ të mund të kultivojë respekt edhe etik në komunikim në familje, aq më kollaj është që ai në shoqëri të ketë marrëdhënie të tilla etike dhe të ketë dëshirën për të kontribuar më shumë në shoqëri. Pra qytetarët e mirë nuk krijohen vetëm në institucionet jashtë si shkolla që ne themi, po krijohen në fakt në familje. Kështu që është një zinxhir i pashkoputshëm. Dhe familja është njësia e parë bazë sociale që e krijon një shoqëri të shëndetshme. Prandaj familja është shumë e rëndësishme në shoqëri. Tema është shumë e rëndësishme. Burimi i të gjitha zgjidhjeve ose i gjitha problemeve, e gjitha ilaçeve ose i gjitha smundjeve. Varet si është ajo. Këtë lloj roli ka. Zonja Saviola, meqense po trajtoj një temë shumë të rëndësishme si familja, kam kënaqësinë të ftoj në skenë dy vajza të cilat do të na përcjellin një mesazh shumë të rëndësishëm. Kam kënaqësinë të ftoj Esmeralda Dulaj dhe Entela Agaçi. Kur dëshoj tek njerëzit, ndjej dhimbje. Kur i gjykoj njerëzit, është e papërballueshme. Kur i urrej njerëzit, ekzistenca ime nuk ka vlerë. E megjithatë, nëse besoj, mashtrohem. Nëse dua, tradhtohem. I vojtur dhe i verosur jam sonte me kokën mes duarve. E kam gabim? Po, gabim e kam. Dhe nëse ju mashtrojnë, vazhdoni të besoni. Dhe nëse ju tradhtojnë, vazhdoni të falni. Duheni të gjithë. Dhe ata që ju urrej. I fshni lotët dhe mi prisni me një buzëqeshje.
dhe ata që nuk din që tjetër, vetë se të moshtron. O Zot, dhimbja e dashurisë. Shikoj duart e mia, vendose dorën në gjoksin tim. Zemra po më shpërthen. Çfarë agonie? Po kur desh ata që veprojnë kundër meje, unë korra fitore, edhe nëse ju bëni po të njëjtën gjë, atëherë do të vendos kurorën e lavdisë. Rënkojnë kurët e rrugës qore, nën këmbët e një nëni plak, që kjo jetë kaq mizore, ja ka bërë zemrën gjak. Qapitet e vetme, pa ndje, me një torbë të zezë në dorë, në çdo hap, nga një lot mbjell, lot që gurët i shkrin si borë. Troket mbi gurë, me shkopin e vogël, nxiton që mos ta shoh njeri. Te kendet lart e poshtë si gogël, nga njëra tek tjetra shtëpi. Nuk do ta shohin të lotuar, s'pranon t'ja shajnë djemt kur, e teksa loton duke nxituar, pengohet e vritet në një gur. Qava kur e pash aty, tek pudh gurin si një fëmi, dhe ashtu me lot në sy, vazhdoj rrugën për sëri. Në shpirt se që më therë një thik, kur e shoh të ecë me vështirësi. Dua ta ndaloj, por kam shumë frikë, mos ja lëndoj plagët në gji. 3 djem ka nënë e gjakosur, por pran saj nuk i ri njeri. Zemrën nënës ja kam plagosur, ata që ajo ushqeu me gji. Djemt nëna e vetë me i riti, në një dhomë e jo shtëpi. Shiun dhe borën mbi shpini priti, për ta trupin e bëri qati. Tani që këlyshët u bën luan, gjirin e nënës e haruan, dhe nga të gjithë pallatet që kanë, një dhëm nënës si adhuruan. Falenderit. Më lejoni t'i falenderoj të dyja vajzat dhe a jeni gati të përballeni me pyetjet e panelit? Patjetër. Si ndikojnë prindrit tek fëmijët dhe a kanë fëmijët mbështetje nga prindrit sot? Prindrit janë modeli kryesor dhe më i rëndësishëm që fëmijët ndjekin, dhe sa më të përgjegjshëm të jenë prindrit, edhe sa më parimor të jenë prindrit, sa më etik në komunikim të jenë prindrit, me atë lloj fryme, me atë lloj shpirti do të rriten dhe fëmijët. Por ndonjëherë me vedi ose pa vedi, prindrit përveç se transmetojnë ato që quhen vlera në përgjithësi, ndodh që me dashje ose pa dashje të transmetojnë edhe të metat e tyre te fëmijët. Megjithatë, në momentin që një fëmijë shikon që prindrit ndoshta nuk kanë mjaftueshëm ose shumë të mira materiale sa për luks, por ama ndjejnë dashurinë e madhe të prindërve edhe sa shumë ata përkujdesen apo sakrifikojnë për të, e kanë më të lehtë. Prap përballen me situata dhe vështirësi duke qenë më të pjekur edhe për moshën. Ama në raste të tjera, kur prindrit janë më shumë të fokusuar tek aspekti material dhe shumë pak tek ai emocional, do me thënë që janë të fokusuar tek ajo se sa të mira materiale po sigurojnë fëmijëve, po jo sa shumë po komunikojnë me ta, sa shumë kohë në aspektin cilësor po japin atyre, ndodh që fëmia, edhe pse vërtet mund t'i ketë të mirat materiale, nuk ndjehet i plotësuar, ndjehet i mangët, e kërkon ta plotësojë këtë mungesë dashurie në gjëra të tjera, të cilat mund të jenë edhe të dëmshme për ta. Do të thotë që prindrit janë kontribuesit kryesor në mirëritjen e fëmijës, duke qenë modeli më i mirë ose jo për fëmijët e tyre. Sot unë mendoj që prindrit po ja dalin në më të mirën e tyre, por secili sipas nivelit që ka. Do me thënë secili sipas pjekurisë që ka. Praktikisht në familje, secila palë
duhet të ketë durim. Prindri duhet të kenë durim me fëmijët gjatë stadeve të rritjes dhe zhvillimit, dhe fëmijët duhet të kenë durim me prindrit, të cilët përballen me përgjegjësi të reja në momentin që kanë fëmijë, edhe përpiqen t'ju japin zgjidhjen në më të mirën e mundshme. Por normal, unë dëshiroj që prindrit të jenë në lartësi akoma më të mirë nga që janë sot. Do të thotë që të jenë më të kujdesshëm në mënyrën si shprehen dhe në kohën që u dedikojnë njëri tjetrit edhe fëmijëve gjithashtu. Do me thënë që të kenë parasysh që më e rëndësishme se sa cilësia e gjellës në tavolinë, ka rëndësi cilësia e bisedës. Ka rëndësi cilësia e dashurisë edhe asaj që përcjellin emocionalisht e fëmijët. Kështu mendoj. Si mund të shmangen divorcet? Kjo është pyetje e vështirë, se rastit nuk i ngjan, por ama divorcet janë të pa vënë në pyetje në momentin që midis çiftit ka komunikim. Në momentin që midis çiftit ka respekt reciprok. Patjetër që natyra njerëzore është e tillë që ndonjëherë njëri nga prindrit për shembull mund të jetë më impulsiv. Në çift njëri nga partnerët mund të jetë më impulsiv, reagon më shpejt e më radhë. Por ama nëse në momentet kur njëri është në këtë gjendje kritike, tjetri lëshon pak ka pak durim dhe në një farë mënyrë përpiqet të inkurajojë qetësimin e situatës, edhe jo me fjalë të agravoj situatën, atëherë në një moment të dytë, patjetër që çifti do të komunikojë shtruar për atë gjë që ka ndodhur edhe do mund t'i japi një zgjidhje. Sa më e lartë të jetë sinqeriteti në çift, sa më e lartë të jetë besnikëria ndërmjet partnerëve dhe veçanërisht besnikëria në dashuri, sepse më besoni, gjithsesi kryesori i marrëdhënies në çift, në marrëdhënien bashkëshortore, është besnikëria seksuale gjithashtu. Do me thënë që ata janë një për një, njëri për tjetrin. Në momentin që kjo cënohet, patjetër që preken ndjenja të thella që mund të çojnë edhe në divorc. Kështu që të gjithë partnerët që vendosin të krijojnë një marrëdhënie afatgjatë, siç është martesa, dhe të marrin angazhime për fëmijë, duhet të kemë parasysh që burimi i problematikave, edhe pse mund të duket se është ekonomia dhe parat, nuk janë ato, sepse ato mund të kenë një zgjidhje. Do të thotë, nëse ata janë të përgjegjshëm, të maturuar edhe me dashuri për njëri tjetrin, mund të gjejnë shumë forma të tjera të punësimit apo të angazhimit që t'ja dalin bashk edhe me pak. Por ama nëse midis tyre cënohet thellë mirëbesimi ndaj njëri tjetrit, sinqeriteti ndaj njëri tjetrit, dashuria ndaj njëri tjetrit, atëherë është e vështirë. Ndaj nuk është dashuria një gjë që fillon në moment me romanticizëm edhe tani çdo gjë mirë, gjëra do ecin vaj, jo. Gjatë gjithë jetës, në çdo moment, në çdo lloj moshe, bashkëshorti duhet të investojë dhe të rrisi lulen e dashurisë që mbolli në fillim të marrëdhënies, e nga ana tjetër bashkëshortja gjithashtu. Njeri duhet ketë parasysh natyrën e tjetrit. Vajzat flasin më shumë. Gratë kanë dëshirë të shprehen më shumë. Kjo do të thotë që bashkëshortët duhet të jenë një vesh më i mirë për të dëgjuar, të mos bezdisen në atë kohë që ajo do të flasë. Nga ana tjetër, gratë duhet ta dinë që burrat janë pak më të prerë, më racional dhe kanë shumë më rak respektin. Atëherë zonjat duhet përpiqen që të tregojnë që kanë respekt dhe e vlerësojnë partnerin, bashkëshortin e tyre, duke parë gjërat më të mira të njëri tjetrit. Në këtë lloj forme, duke u bazuar tek forca e brendshme, mund të shmangen, mund t'ja dalin banë, të shmangen divorcet dhe të zgjidhin problemet që u vinë në një fazë të jetës. Kjo është mënyra më e mirë. Si mund të zgjidhen konfliktet në familje? Unë pak më herët i përmenda disa nga mënyrat, por konflikti zakonisht, edhe pse duket sikur një person e ka më shumë fajin, ka gjithmonë të dyja palët si bashkëfajtor. Njëri më shumë dhe tjetri më pak, njëri që e nis dhe tjetri që e pason, por ama të dyja palët kontribuojnë gjithmonë, kushdo që është palë në realizimin e konfliktit.
Ndaj, mënyra më mirë për të zgjidhur konfliktet është që pala që është sulmuese ose iniciuese të zhdëmtoj. Ka bërë një dëm, atëre të di se si të thoj më falë, më e pakta. Nëse ka thyrë një gjë të çmuar, të di si ta blej edhe ta rikuperoj, të thoj më falë po. Nëse ka ofenduar, të di të regoj që është i penduar dhe që nuk e kishte seriozisht atë që tha, që ndjenjat e tij në fakt janë ndryshe. Pra, ai që është kaktari dhe që me intuit, me ndërgjegje ndjen që është, ka detyrën që të kërkoj ndjes, të zhdëmtoj edhe të pres derisa pala tjetër ta falë. Ndërkohë që pala tjetër, dhe jo vetëm marrëdhënien të çifte, mund të jetë edhe prind fëmijë. Ndërkohë që pala tjetër që ndjehet më ofenduara, më e vrara për shkak se dikush e inicioi pavarësisht se si u agravua situata, ka për detyrë që të jetë mendje hapur dhe të pranoj. Tek e fundit, kush nuk ka bërë asnjëherë gabim? Të gjithë. Kemi bërë një moment caktuar gabim edhe ndjehemi më të çliruar nëse dikush na fal për atë gjë. Edhe kur e kemi provuar këtë gjë, besoj se jemi në gjendje të kuptojmë dhe atë që ka bërë dëmin që ai mezi pret të falet. Kështu që të jetë i hapur për të falur. Të mos jetë kokfort në atë që të shkojë imjave patjetër. Ashtu nuk kemi zgjidhje asnjëherë. Domethënë, pala që është dëmtuar të pranoj me mirënjohje gjithashtu faktin që personi tjetër po ka përcen egon e vet, edhe po do që të qetësoj situata dhe së bashku të dalin nga atmosfera konfliktuale. Për shembull, ju ka ndodhur ndonjëherë kur ziheni në shtëpi, ndoshta një mënyrë shpëtimi është të shkosh në dhomë. Në fakt është ndonjëherë, si ja vlen ta çosh deri në fund. Por ama më vonë, kur gjërat qetësohen, lereni zemrën të flas. Lereni atë të shprehet. Gjithmonë janë pritje. Njeri thot ai ta uli i pari egon e vet, e tjetri thot ai ta uli i pari, dhe gjithmonë mendja punon negativisht. Por mjafton që njeri ta nis nga e mbara dhe patjetër pala tjetër do përgjigjet, sepse po flasim për familjen, për njerëz që e duan njëri tjetrin dhe që mezi presin të kalojnë mirë me njëri tjetrin. Kështu që konflikti mund të shuhet në momentin që të dyja palët heqin armiqsi nga zemrat e tyre. Në moment që të dyja palët arrin të çlirohen dhe të pranojnë njëri tjetrin me ato të metat që përmirësohen nëpërmjet ndihmës që japin njëri tjetrit. Kjo është mënyra më e mirë për të zgjidhur konfliktet. Ndonjëherë kur s'ndihmon drejt për drejt, mund të merret një palë tretë që ndihmon, por ama gjithmonë dëshira e mirë është më kryesorja. Ndikon situata ekonomike në marrëdhëniet familjare? Në fakt ndikon. Nëse unë do isha në rolin tradicional të gjithëve, që në përgjithësi flasin, do thosha po, kur personi ka një situatë të keqe familjare, atëherë automatikisht ai do përfundoj në konflikt, do përfundoj në zënka, do ketë mundësi të siguroj fëmijëve të ardhura, kështu që do ketë sherrë me radhë. Por edhe pse kjo është një pjesë e rasteve që ndodhin, prap unë shikoj edhe të kundërtën, që ka familje që kanë mirëqenie shumë të lartë ekonomike, por që fatkeqësisht përsëri nuk po janë të lumtura. Atëherë them, a vërtet situata ekonomike është burimi i gjithçkaje? Unë mendoj që situata ekonomike është mirë të jetë në ato përmasa që siguron nevojat kryesore dhe plotëson nevojat kryesore të familjes. Dhe e di që në momentet që mungon kjo gjë, është stres. Është patjetër papunësia e bashkëshortit në familje si stres në familje, apo e zonjës të shtëpisë gjithashtu, sjell probleme në shtëpi, e vërtet është. Por ama nëse midis tyre ekziston respekti reciprok edhe dëshira për të bërë çdo lloj zgjidhje për t'ia dalë mban, mund t'ia dalin. Familjet tona më herët nuk kanë qenë shumë të pasura, por çuditërisht kanë qenë më të lumtura. Në mënyra të ndryshme, por ama po. Kanë qenë gjithmonë që mblidheshin bashkë edhe më afër me njëri tjetrin, diskutonin edhe më radhë. Kanë qenë më të çlirët, Ndërkohë që sot
shikoj që fëmijët kanë shumë pare, ndoshta kanë dhe makinën e madhe aty, i vogël, po nget një makinë dhe unë them, ku është shoferi? Ai është poshtë timonit. Interesante, Po ama i shikoj ata fëmijë që nuk e ndjejnë një lloj gëzimi, një lloj lumturie, madje janë indiferent, madje janë të ftohtë, madje përpiqen më shumë te pija të shkojnë apo te duani të shkojnë. Duket që diçka shkon aty, diçka shkon në familje. Kështu që ekonomia ndikon, por nuk është faktor kryesor. Domethënë s'po di, a është mirë të jenë me para apo të jenë pa parë familje. Pse? Se nuk është parja që duhet përcaktoj familjen. Është familja që duhet të di të menaxhoj pare. Parja është aty për të menaxhuar mirë në të mirë të familjes, në të mirë të përbashkët, në ato gjëra që nevojiten. Parja nuk është aty për të blerë shpirtin e secilit dhe secilit të jetë më vete izoluar në jetën e vetë dhe të krijoj vetmi në familje. Kështu që ekonomia ndikon. Në këto dy mënyra mendoj. Çfarë roli ka interneti dhe Ndoshta atë mund të ma thoshe më mirë ti. Keni qenë prezent në tavolina ku secili është mbledhur për një darkë familjare, po secili është me telefonin e vetë dhe për ha darkën në Facebook. Madje ndonjëherë më ka qelluar kur kam qenë në takime të tilla, kam thënë, a flasim nga Facebooku të shkruaj ndonjë gjë aty. Se jemi afër edhe kur vjen puna, nuk komunikojmë. Interneti është mrekulli i kësaj kohe realisht, sepse shumë informacione mund t'i gjesh aty që të duhe, por ashtu si çdo gjë, nëse përdoret keq është dëmi më i madh që mund të ekzistojë, sepse shumë informacione po qarkullojnë dhe ndonjëherë pa filtr, të mira e të këqija, të dëmshme dhe të dobishme. Dhe fatkeqësisht unë po shikoj që shumë konflikte ndonjëherë janë ngritur për shkak të Facebookut. Në çift krijohen xhelozira, ose te mosha e rinis unë kam parë që janë prishur shok të mirë, pse s'më bëre like më brëm në Facebook? Sa e rëndësishme. Like në Facebook, Këto janë situata që përballemi të gjithë bashkë. Unë them sa më shumë të jetë e mundur, të gjithëve që u nevojitet ta përdorin internetin, ta përdorin, por për nevoja të caktuara. Jo t'u vjedhë interneti kohën. Edhe juve po ju bëj thirrje. Mos e hapni Facebookin ore pa orë, çfarë janë ato, WhatsAppin ore pa orë, Instagramin ore pa orë, edhe gjithmonë ideja që të nxjerr imazhin më të bukur tim në çdo sekond për ta postuar, ju vjedh kohën. Unë e di që ju e nisni për pak, por se di sa gjatë rrini. Harrohet çfarë ke për të mësuar, harrohet çfarë ke për të bërë. Mami mund të ketë lënë diçka në shtëpi, shiko gatuaj gjellën sot, ose shiko gjellën atje mos digjet. Ikën. E çfarë do thuash? Domethënë, ndodh që kur tjetri ta thotë që ke bërë këtë, aq kesh ndihesh sa nuk del më njerëz të thuash, po më fal, po harrova këtu, do ta lë këtë, do ta përdor më. Është, po jo, s'është ashtu. Reagon më keq mbrapsht. Edhe bëhet një alamet sherri në shtëpi. E në fund normal që të tërë do qajnë, dikush që duket, e dikush që e sheh, nuk e shpreh, por të tërë janë të lënduar nga situata. Ndaj unë them medias apo internetit, jepini vlerën që i takon për ato gjëra që u lipsen në nevojë për të përdorur. Po çdo gjë me tepri është keq. Media sot po përcjell mesazhe të imoralitetit për marrëdhënie në çift. Për shembull, po inkurajon që mosha juaj, edhe më të vegjël, të hynë në marrëdhënie, s'ke të dashur akoma, s'ke. Ore, dakord kjo punë për të filluar shkollaj, po si vazhdon është pyetja. A jemi gati për një hap të tillë? Unë këto gjëra do doja që të filtroheshin nga brezat tuaj dhe të shmangeshin, të bëheshin të zgjuar, të mençur. Dhe kështu shpresoj për çdo familje, që të jenë të mençur edhe të filtrojnë atë çka vërtet është e dobishme për ta. Kështu mendoj. Cila është koha më e përshtatshme për të krijuar familjen? Po mirë, ja, tani po bëhem e kundërta e medias. Media thotë që sa më herët aq më mirë, se pa le eksperjenca. Dhe unë po ju them, s'ka gjë më të bukur se sa eksperiencën ta kesh me atë person që është gati që në të mirë e në të keq të jetë me ty.
me atë person i cili e meriton edhe shpenzimin e parave për dhuratat e Shën Valentinit, e ditëlindjes, e ku di unë sa pretekste ka për të dhënë dhurata në çift. Është mirë për atë person që është i përgjegjshëm dhe i gatshëm që të vlerësoj për atë që je e të mos të shkëmbej me kërkend. Dhe unë e di që secili në shpirt e kërkon një të tillë. Secili prej jush gjithashtu dëshiron që të ketë një vajzë që do përfundimisht, për rastin e djemve, vetëm atë, dhe nga ana tjetër, vajzat duan patjetër për një djalë që do përfundimisht vetëm atë. Por ama, deri këtu, nuk jemi akoma në kohë. Pse? Sepse cilësia në këtë marrëdhënie nuk përcaktohet nga ajo që ti pret se tjetri mund të bëjë, por nga ajo që ti mund të japësh në marrëdhënie. A je mjaftueshëm i pjekur? Jo fizikisht që në momentin e adoleshencës duket sikur je gati. Por ama moralisht, a je i qartë për drejtimin e jetës tënde? A je i gatshëm të mbash përgjegjësi për atë që kjo marrëdhënie sjell? Mund të sjellë edhe një fëmijë. Atëherë je gati ta rrisësh? A je gati të kujdesesh për aspektin ekonomik dhe shëndetësor nëse do të ketë të tilla? A je gati ta çosh në familje? Ta hapësh si lajm që unë jam i gëzuar me këtë person, më uroni të trashëgohesh? Në moshë të hershme kjo është e vështirë. Nuk është mjaftueshëm një i ri, të paktën deri në 18 vjeç. Po mua më pëlqen ta them 21-shin si moshë më të mirë, se atëherë ke mbaruar dhe shkollën apo je në fund të universitetit e deri diku e ke të qartë çfarë do të bësh. Atëherë po ja vlen, sepse ka një lloj pjekurie më të lartë në aspektin emocional, je më i qëndrueshëm, e di çfarë mund të japësh në një lidhje dhe ke vizion për çfarë familje do të ndërtosh. Ndërsa në moshat e hershme si po ndodh tani, shanset më të mëdha janë që të marrësh veç dhimbjen e ndarjes, dhimbjen e përbuzjes, dhimbjen që je trajtuar si leck dhe je